Në ditën e rinis, Sali Berisha dekleron se shqiptarët duhet të ngrihen në një dhjetor të dytë për të rrëzuar një tjetër diktaturë, atë të Edi Ramës. Mosbindja civile është një betejë pa kthim për ish kryeministrin. Na përket ne, i përket Partisë Demokratike, të marrë çdo vendim, të bëjë çdo përpjekje për të organizuar shqiptarët në një betejë pa kthim, në një mosbindje civile pa kthim, gjerë në përmbysjen e këtij regjimi. Një mosbindje masive e dytë civile apo revolucioni i dytë me mosbindje civile. Është vendimtar sot për fatin e Shqipërisë. Ish kryeministri thot se mohimi i të drejtave kushtetuese opozitës është fillimi i monizmit. Rilindi një monizëm kulmor, një kryeministër që sfundi rrëmben një nga një të drejtat kushtetuese deputetëve të opozitës. Berisha vlerësoi kontributin e të gjithë të rinjve në 8 dhjetor 1990, të cilët arritën me vendosmëri të vrisnin frikën e komunizmit dhe të luftonin për demokraci. Guximi është arma mbi njerëzore, është arma toksore dhe mbi toksore njeriut. Dhe ata student nuk kishin asnjë armë tjetër përveç guximit tyre. Kriu i ri themelimit thotë se zhvillimet e Kongresit të PS në këtë datë nuk i zgjojnë atij asnjë lloj impresioni. Sot Edi Rama mblidhet dhe mendon se na impresionon. Mblidhet me 8 dhjetor, ka rikthyr egërsisht pushtetin monist të etërve të tij.